Për gjithë ne që jemi rritur në Tiranë edhe që kemi pasur një fëmijëri modeste, lojrat me aeroplan edhe ajo origami edhe ato sajesat me letër ishin një mënyrë se si ne kishim një fëmijëri vërtet modeste por shumë të bukur. Edhe se si me aq pak sa mundësi kishim, ne kandiseshim edhe gjithsesi arrinim që të shijonim kënaqësitë e vogla në jetë. Sot sigurisht që me smartphone-at edhe me gjithë digitalizimin edhe të lodrave, ka shumë kalamaj që ndoshta nuk din të bëjnë avion për letër. Por kjo është një mundësi për të thyer pak kokën pas, edhe për të kuptuar që ndoshta lumturia nuk varet vetëm nga rrahjet që kemi, por varet nga mënyra se si shikojmë jetën. Edhe vërtet që kemi pasur kushte më modeste, por ndoshta kemi qenë dhe më të lumtur se kemi pasur komunitete më të forta. Ne ajde besoj që ky instalacion evokon komunitetin e fortë që ne kemi këtu ke fusha aviacionit. Sigurisht që është një kujtesë e historisë, në një kohë që Shqipëria ishte mbushur me tanqe dhe me avion për të mbrojtur nga armiq imagjinar që serdhën kurrë. Edhe për një zonë që është fusha aviacionit, unë shpresoj shumë që instalacioni i raketës dhe i avionit prej letre të jetë një mundësi që të shërbejë një akufunktur, si një gjilpër në trupin e qytetit, e cila mund të gjenerojë më shumë aktivitete, më shumë evente me komunitetin, më shumë arsye për të bërë bashkë. Ashtu si shumë instalacione që ne kemi vendosur në qytet, që janë si reja apo vende tjera, janë kthyer në pikë takim edhe në një toponim për lagjën. Shpresoj shumë shpejt që nuk do jetë largë dita kur thonë do takohemi te raketa, tek fusha aviacionit për të pasur këtë aktivitet, këtë teatr, këtë shfaqje apo këtë koncert.